Thot në Kurani Kerim suratul Hijr, thot wa inna jahannama la mawiduhum ajma'in. Për i dhujtarëve dhe për të shfrenum, thot takimi atinve, stacioni kryesor i atinve a gjenem, thot gjenemi a stacioni atinve që e kanë harru Allahun subhanahu wa ta'ala. Laha sab'atu abwab, laha sab'atu abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Gjenemi tha i ka 7 dir. Gjenemin Allahu e ka fal dhe e ka bo me 7 dir. Edhe gjarsia e këtin dirve tha ash e madhe që i zen krejt ato të cilët kanë punu për me hinë qatë dir. Cilët janë këto dir e transmitohen nga Ibn Xhurejxhi ka thonë, dera e par e cila në katin e par ash gjehennem, e ka emnin gjehennem. Pastaj zbrit të poshtë, pastaj shkon të poshtë, shkon të shtresa e dit, edhe dera e gjenemit të dit të posht e ka emnin lëva. Pastaj shkon të kati i tret, edhe kati i tret të posht dera e kësaj e ka el-hutame. Tha kati i katër, dera e kësaj e ka emnin es-sa'ir. E kati i pest, tha e ka sakar. Kati i gjasht, tha el-gjahim. Edhe kati i shtat, edhe i fundit, tha e ka emnin el-hawije. Tha Ebu Gjehli tha anë këtë ven. Tha Ebu Gjehli anë shketë ven. Do të shohë mi thëllëcin e gjenemi të sa anë. Allahu subhanahu wa ta'ala në tregon me këto ajete se nuk është hajgare që Allahu ka kriju gjenem. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Kurani Kerim, wa la ju adhibu adhabe u ahad, wa la ju thiku e theka u ahad. Zdin me borgos askush si Allah, edhe zdin me dënu askush si kur Allah subhanahu wa ta'ala. Derisa transmitu në transmitime, si kur që i gjenet lit kur hin gjenet, tha nuk kalon një moment as një orë, pa i arë një ere një knajtësi në gjenet. Tha po ashtu edhe gjenem live, tha ku të him gjenem, tha nuk kalon një orë edhe një sahat, pa i arë një dënim i ri kur pa e pa me sinin e vetë. Ka thonë Allahu në Kurani Kerim, Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Kurani Kerim suratun Naba, ka thonë fe dhuku, fe len në zidekum illa adhaba. Ato të bura që i thonë këtë dunja, na him a gje, pak shtin fillim e kena, se na mësun qatë nëzet, pas taj adaptomu. Allahu thahini, thahini shijone, tha për arsije se për gjdo ko kam i ashtu. Së jo lomu adaptu, tha për gjdo kohë dhe gjdo moment dhe gjdo sahat, tha kam i ashtu. Këto janë dirt e gjenemit që na ka treguan Allahu subhanahu wa ta'ala. Transmeton Maliki nga Zejt ibn Eslem i cili ka thonë, te fjale Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu ka zbrit në suratu Ibrahim, ka thonë se wa unë alejna, e gjezina em sabarna, ma lena min mahis. Në komentin e këtia jeti ka thonë, sabëru mi e tu am, kanë bo sabër, gjenem lit 100 vjet, mendojnë se nëse bojnë sabër, sabri tash ka mi qunë gjennet. Sabri vlaj dashër musliman, qonë gjennet nëse banket dunja, mos e ber punën me bo sabën gjennet.